skulptur në formë të nallës është përuruar pak ditë më parë në kryeqytet, por sigurisht se nuk është e vetmja vepër arti në Prishtinë. Në ditën e çlirimit të Kosovës u përrua edhe kjo vepër e tituluar Heroinat. Edhe kjo është një nga veprat artistike të cilat nuk jemi mësuar t'i shohim në Prishtinë. Deri më tani duket se koncentrimi më i madh i skulpturave kanë qenë krijimet për figurat historike. Në sheshet qendrore të Prishtinës mund të shihen disa sosh, si ajo e presidentit Ibrahim Rugova. Pak metra larg saj gjendet edhe përmendorja e heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Në këtë bulevard gjendet edhe busti i Nën Terezës. Pak më tej gjendet edhe busti i heroit Zahir Pajazitin. Por këto nuk janë të vetmet në kryeqytet. Shtatore të heronjëve dhe figurave të rëndësishme ka gjithandej nëpër Prishtinë. Mirë po, artistët konsiderojnë se përveç këtyre në kryeqytet nuk ka shumë vepra artistike rekreative, madje ata konsiderojnë se ato mund të numrohen me gishtat e njërës dorë. Tash unë e pash rastësisht në Facebook një vepër arti që ish inauguru prej komunës së Prishtinës në parkun e qytetit, e një artisti të ri, edhe ajo t'jen përshtypjen që është një vepër tjetër prej lojë të veprave që zakonisht na kemi pa, një vepër lozonjare në cilën fëmijët munden edhe me lujt, edhe kjo t'jen hapësirë të thot me mendu që shumë pak ka vepra tila, që e kanë edhe një funksion të aktum publik. E tash jo që vepra tila nuk ka gjithandej, do thot, në përbot, po pak është investu, do thot, edhe në zgjimin ati kreativitetit artistik, për me mujtë mi shërby drejt për drejt komunitetit. Po na prap du të me njoft realitetin ton, që na jemi ende një shoqëni që ala nuk po din me u përbal, apo me njoft vlerën që lufta për lirika si lë vendit, edhe gjdo e rekjat betejen për sa ma shumë përmendore, për me sforcu idejen e luftës edhe gjitha ato që i ka sjell lufta këtu, nërsa na në tjetër institucionet nuk kanë atë fuqi dhe atë vizion që të krijojnë hapësirë edhe për këtë llojt përmendore, po mandej edhe të orientohen për krijimin e hapësirës adekuate për vepra të artit që i shërbejnë shoqënisë edhe sot, do me thonë edhe për qëllime tjera, do thonë jo vetëm për qëllim të kujtesës, do thotë se kujtesa kolektive është me rëndësishme, po të njëjtën kohë do thotë edhe vizioni për të ardhmen edhe vepra të artit që jo do mos dojë e lidhen veç me të kaliumen edhe me kujtesën e vendit. Njëjtë mendon edhe Burim Canoli, autori i kësaj skulpture në parkun e qytetit në Prishtinë, e cila është vlerësuar pozitivisht nga qytetarët. Ai konsideron se Prishtina ka më shumë nevojë për skulptura, të cilat përveç përcjelljes së mesazheve, edhe të kenë efekt rekreativ. Tash ka fillu pak, më me thonë që shumë pak, se deri më tash mu nuk më ka ra me pa shumë forma skulpturale që janë më kreative, po nashta, sidomos Prishtinë, jemi mësu me pa shumë forma skulpturale, po që i dedikohen personajëve ndryshme, amton? Që si jemi kundër asnjëherë aty në forma, po pse jo mos me pasa diçka prej skulptura ma kreative. Po mënej që janë në forma që mund mu përdorë edhe për njerëz.
Duke pas parasysh mungesën e veprave të tilla në kryeqytet, Canolli tha se qëllimi i tij ka qenë të sjellë diçka ndryshe për qytetarët e Prishtinës. Sigurisht se nuk janë vetëm skulpturat ato të cilat e përbëjnë artin e rrugës. Ka edhe shumë fusha të ndryshme të artit të cilat mund të aplikohen në hapësirat publike. Regjisorja Zana Hoxha Krasniqi konsideron se arti i rrugës në Prishtinë është lënë pas dore. Në këtë rast, unë mendoj që fajtor mund me qenë edhe institucionet publike, por gjithashtu është edhe mungesa e qasjes më proaktive të artistëve ndaj zhvillimit të këtyre iniciativave, sepse edhe vetë artistët kosovarë, një numër shumë i madh i artistëve të fushave të ndryshme, janë mjaft të mbyllur dhe ndihen më rehat brenda iniciativave që janë brenda institucioneve. Organizata me cilën unë punoj, organizata Art Police, disa vite gjatë muajve të verës, por edhe në vjeshtë, ka aktivitetet të ndryshme të cilat kanë qenë të hapëra për publikun, në hapësirat publike, në qytetet të ndryshme të Kosovës, dhe që kam pas për synim gjithashtu kyçjen e komunitetit në diskutime, por edhe jo vetëm me qenë si publik pasiv, por edhe më kyç në krijimin e veprave të ndryshme, kryesisht performancave në rrugë dhe aktiviteteve që promovojnë kulturën tonë. Edhe muralet janë një nga alternativat e të bërit artë në rrugë. Taki Qerkini është një nga artistët e pakt të cilët merren me këtë artë në Prishtinë. Taki konsideron se Prishtina më shumë se kur ka nevojë për murale e grafite. Kom pas kohë e mbo murale në për qytet, por unë për vete nuk kam as drejtë me thonë që ka mjaft, ka shumë pak njerë për momentin. Sa menoj që do të me pas, kështu ka shumë nevoj qyteti për murale. Edhe nuk u prezentu disiplina e muraleve mjaft sa do të, që me pa njerës efektin e tyne në rrëth edhe efektin e tyne në përdiqë shmëri kur kalon të i për rrëth qarë dhe punë që jeti u kryin qytet me dalë para një hapsine sidomos në qytet ku është i ngujum si Prishtina që është i uvo në moment që jeti u hecë në qytet për një herë është një ndërtes shumë të madhe me një punim të e për të madhe me njyra shumë dhesta ose dhe nalën tjetë qarë dhe loj njyra që madhe njën që jënë të kryume për një qëllim për me rifresku një farë mënyre mendimin e njerëzve, për dishmërin e njerëzve, ka nevoj shumë. Arti në hapsirat publike si pas artistve është injëruar nga institucionet. Të na mungën për kujdesja institucionale për krejt artin në përgjithësi, do me thonë, për si për artin, si për punën e artistëve, ashtu të për punën e institucionave, që është në ato publike apo të pavarura. Të ne, do me thonë, zakonisht pushtetet që kalon njëna mas tjetërës, 2-3 vepra që ka ndodhë në Prishtinë, dhe veç i vendosin ato hapësira caktume, pa një debat para prak, nuk e di ma si jënë për zgjedh, as pjesë e qëfar nisme, qasje,
Më thënë ato zakonisht i te i kalion gjitha procedurat normale se si një vepër publike duhet të vendoset në një hapësirë publike dhe këto ma shumë i ngjajnë kohëve të kaluame kur do thot komuniteti, populli, në esencë nuk ka pas një huri apo qasje në vendimarje për vepra në hapësira publike, që zakonisht kanë qenë përmendore. Prishtina është për kryeqytetëve të rolla në Evropë që nuk përkrohë se ka shumë pak iniciativa të artit në hapësirat publike, qoftë në formë të skulpturave ose në formë të performancave të ndryshme, festivaleve të ndryshme, të cilat angazhojnë komunitetin, artistët dhe gjithashtu ndikojnë edhe në rritjen e hyrave të vetë qyteteve. Ka pas disa iniciativa kohëve të fundit, mirë po kemi mungesë të skulpturave, kemi mungesë të po flasë skulpturave të cilat nuk kanë ndë një qëllim patriotika nacionalista, po që ka do të këto viteve të fundit pas luftës që kemi po të vendosur në hapësirat publike. Gjithashtu ka mungesë të përfshirës komunitetin në krimin e artit në hapësira publike, krimin e muraleve të ndryshme. Mirë po, Taki Qerkini mendon se përveç mbështetjes institucionale mungon edhe vet iniciativa e artistëve për të bërë diçka për kryeqytetin. Mbështetja gjithmonë krijohet, sidomos kur është në sferën e artit. Arti është një kreacion që vjen prej pasionit, prej motivit një personi ose disa personave që zhvillojnë me imagjinatën e tyre diçka që jo që veç nuk ekziston në atë kuptim, po është një kand ndryshe i eksperiencave të jetës dhe me bost anës vizuale. Sidomos në këtë rast anës vizuale që është piktura ose muralet, është një frytshmëri shumë e madhe edhe prej anës të artistave. Sidomos në sferën e muraleve ka mundësi shumë të mira me ngjallmu qytetin me vepra, që është edhe në ditë sodit është një disiplinë shumë moderne, sidomos në shtetet jashtë. Në vende të ndryshme të botës, por edhe në rajon, dihet se arti i rrugës ka ndikuar edhe në sjelljen e më shumë turistëve. Andaj të ketë art në rrugë do të kishte përfitime të shumta për komunitetin dhe për shtetin. Nëse marrim rastin e Shkupit 2014, është një prej rasteve më eklatante të abuzimit me namën të artit. Vendosjes skulpturave artistike në hapësirat publike, të cilat sipas shumicës kritikëve janë skulptura kiçi pa ndonjë vlerë të posaçme artistike. Mirë po, sipas shumë statistikave, po del që ajo ka tërheq një numër të madh të turistëve. Dhe është bërë një vend më atraktiv për turistët se sa para do të vendosjes atyre skulpturave, edhe pse si projekt artistik dhe të të është kritikuar mjaft, ka hapësirë për vërejtje shumë të mdoja, për njërës e si u kryu dhe vendosin e gjitha. Mirë po një gjënë nuk po mund të muhohet, ajo është fakti që ka të rejkë një numër të matë turizme. Mirë po duket se këtë vit në kryeqytet do të mund të shohim më shumë artë në rrugë. Drejtoresha e kulturës në komunën e Prishtinës, Saranda Bogujepsi, premton se ky vit do të jetë më aktiv në aspektin kulturor. Vetëm se kemi po vendosjen e nalës në parkun e qytetit, ka qenë projekt i përbashkët me Culture for All, të më thonë që ka qenë i financum nga Bashkimi Evropian. Edhe dhe tjirat është edhe biblioteka mobile, dhe më që do të vendosën në shesh shumë shpejt. A ishtë përveç të më thonë onës të ledzimit, të ka edhe pjesën atraktive të më thonë se janë në hapsira publike. Gjithashtu besojt të kundrët rrët gushtit do të ketë dhe pun tjera, po përveç asojnë më thonë do të tjenë si aktivitet më thonë.
përveç punëve që do të realizohen në hapësira publike, do të jetë një farloj festivali. Jemi duke punu për funksionalizimin e kinemas verore, po shpesoj që kemi më pas gati këtë verë për më në që qëtëtore të mund të vizitojnë. Temi jemi duke më interesu për punë ndryshme të artistëve që punojnë branda brenda kryet shtetit. Artistët thonë se në Prishtinë urgjentisht duhet të aplikohet arti i rrugës në mënyrë që kryeqytetit t'i jepet pak shpirt në kohën kur ai është i mbërthyer nga betoni, zhurma dhe ndotja.